Zoti Orsini, ju deshet dini të nëjimin tim rrëth rekonjicionit tua e vushtarak. Nga duhet kaluar për të kaj flamur, zoti Orsini? Ju këtë zonë duhet të njihni mirë si lagjen tuaj ku kini lindur. Më fali shkelqesi, po kjo vend është një labirint i pa fund, me plët pa pritura. Unë... Dashur nxënës, jemi mbledhur sot këtu, pranë foles tonë, për të përkujtuar erojnë tonë kombëtar, Skënderbeu. Dhe tani, fëmijët e mi të dashur, Fatimeja e vogël do të na leqitë të vjeshën e Naim Frashit, gjithë që jemi shqiptar. Hajde, Fato. Gjithë që jemi shqiptaro, jemi një fisë një faro, jemi të torë një shpriso, një gjatë, një gju, një besë, jemi gjithë shqiptaro, jemi një, si jemi të ndaro. Këto emër mjaftë kemi, dhe na e nderë kur e themi, është emri Skënderbeut, emri gjithë më më dheut. O ju armiqtë pa besë, mos bini në atë shpresë, Shqipëria nuk coptohet, Shqipëtari nuk ndërohet. Shqipëria ka shumëzon, që ka të pasur qitë më, hiqë unë jo të pa besë, se zezë ato ju presë. Para leqit një vjersh italisht më qupës, Kush është mësusi i kësaj shkolle? Unë, zoti kapiten. Ma bën përshtypje, zoti mësus. Përse nxënësit tuaj leqitin me kaq dëshire dashuri vargjet në gjuhën shqipe, kurse në italisht e jo? E pra italishtin e kanë si gjuën e tyre. Apo jo? Pyes një gjyshin tuaj, zotë kapiten. Base a ju mund t'ua bëjtë kjarë se përse populli juaj këndon të më mirë këngët italiane se ato austriake gjatë pushtimit. Krasimi është non ben trovato, zotë mësus. Ne nuk kemi ardhur si pushtus. Ne kemi ardhur të nimojmë, të shkëpusim nga mizeria. Ne duam t'ja vlazrojmë këtë trime shqipojnë të zezë, flamurit Savojës. Shtatë kymëre, Dalip. Këto male nuk kanë parë kurë që ulkonjë dhe shqipojnë të rinë bashkë, zotëri. Atëherë njëja që nuk zgjidhet me duar, pritet me spat. Heshtë i flamurin. Kapiten Orsini, heshtë i flamurin! Për të hequr këtë flamur, duhet të bësh e sap koka tona, zotëri. Kush je, more ti që ku zonë të kërcnosh kash hapur në mbretërinë e Savojës? Dalip Kamberi, më thonë. Dalip Kamberi, të takohemi më një ditë. Me pjumë të tretur të të shuaj emrinë.